Faleminderit zemra, shumë faleminderit. O, sa njerëz të mirë ka këtu. Sa njerëz me edukat. Vetëm unë kam dalë pidropshe. Dokar, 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 njëmi pik, njëmi pik. Një kë zemrat e mia flasim në privat. Çuna, çuna, çuna. Çuna, një kë. Turqi. Mm. Turqi kam hik para 10 vjet kur s'kisha një euro në xhep. Tani unë po deshe iki Maldive, në Miami, në Dubai. Kur më hype mu, s'shoh në sy mu njeri mu. Më rëson syt. Kështu jam dhe në jetën reale, dhe jes. Mm. Nxjerr ma të keqen e vetes time, nxjerr. Fjalët ma të ndyra, ma të liga që kam. Po edhe pa shajt, edhe mm, tu fol seriozisht, fjalët që ma të prekin ma shumë s'ka mo. Hello, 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 më ka hyrë një, një, një keq, një ligësi shumë keqe mrena vetes. Po, ju që më ndiqni me kohë më kuptoni, po këto që s'më njohin me kohë, habitëm. Kështu janë fjalët e fundit e thënë parën, ashtu ë? Nuk e di, se unë nuk marr vesh shumë nga këto shenjat e horoskopit. Po, jam shumë person se nuk mendohem dy herë. Edhe në jetën reale kështu jam. Jam i çik më qetë, po për shembull me burrat, Me burrat, pra nëse ndo njëri mu, jam shumë e keqe, jam shumë e ligë. Do me thonë, bëj për ato, bëj, po pastaj ja qi robt. Ja nxjerr nga bythët e, i degjeneroj, i shaj. Mungo vetëm me rraf. Jam shumë e ndyrë. Nuk e di. Se shoh shumë padrejtësi, prandaj edhe nuk toleroj, m'ikën truni, m'ikën petlla. U bë, doli cica për jashtë, qyqa binone. Qyqa binone. Për meni këta emra keni mute, edhe mund ta keni edhe block. Kujdesni për ke flisni këtu. O, ç'do paguj dhe dritat, kam marru dritat pa pagujt 50 euro, po, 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 po. Nuk i paguj sot, se sot s'kam bo lek. Nesër. S'kam bo akoma 50 euro. Hajde, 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 forca, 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 forca. Uuu, ulën zemrat, 91 zemra, kam pas 150. S'kam kohë të kërkoj zemrat portokalli tani. Një kë flasim në privat, ma ke bërtet ky kari, ma. Voglio fare più match con te. Per Grupi hajdeni, o Berat, gjyna gjë o Berat, hajde, le llafët. Forca, ecim. Gjunin e gjë se nuk kam fuqi, nuk kam nerva. Tërbu italiani, ka bo 5 euro, 1000 pikë marr trash. Të vrasin robt sot për lek. Fukaralliku moll rrugëve. Mos shikoni në shqiptarët që jena porno dha. Dritan 1000 pika, Dritan po do follow. E mbyll Italia se fusi çik gishtat pranaj. Më kruhet pidhi dhe e mbyll, i fus edhe futem prap. Na herë më kruhet bytha, na herë feçka. Hajde. O lot. Zot na fal. Ja rebi. Nuk më qi njeri, jo, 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 jo. Po e din ajo plaka nga ka huma ajo kurva, se ajo s'vjen më më ja vje ku ka giftera, ajo lyps është dhe ajo. Pa ja qi kurvën dhe asaj nuk do rri, jo. Buçja, plak kurv. Unë kam shajt giftera, mos shajt e kurvën lulexhie. Plak e pisët. Po, po, kujt i rri mrapa kjo se ti ti i përndjek robt, ti e përqi robt. Ke e përndjek a giftera, ça i bën ajo? Po. E g, kush? Dezin e përshëndeta, fshiva unë ata. Ku ka giftera vjen ajo, bravo! Gjuj, bravo, gjuj! Si me hy muhabet që t'i fusin dritaret i qije, t'i marrin e lek, kush e di. Di ju ça bon kjo? Për zotin e habitshme. Kur s'kan giftera, nuk të vjen ndonjëherë live, nuk të pjerdh, nuk të qin, nuk të dhjet. E kam vënë re sa herë ku ka giftera, bravo, amerikan sidomos, bravo. Shumë bën të tek zimi, he? Ky tek zimi me dres falso. Mm. Shu vjen ajo kur ka giftera, i kam vënë re. Pastaj fut n'dritare gjithë. Ma ku vendin. Askujt s'i bëhet qefi, jo. Vetëm të gocat që s'bëjnë live, po. Këta po të shkretat. Këta s'kanë interes me mu. Por to që hyjnë live, sikur në dritare, I bet. Jo, se Ukraina e lirë të si tezë, është 40 vjeça, 42. A e ke që i ka shnoshë është fytyrë, pa? Gjuni në gjo, hajde një forca që isha mbytë. U ndanë, u lidhën prapë për verë. Do t'ikim me pushime, jo, ku çka. Duket se do ikim, do ikim pishi, atje në Shqipëri në gusht. Keni për pa e lirë në Shqipëri. Po e pati u goca, ngacmojeni. Ngacmojeni për që me Ukrajinsën. Ngacmojeni. Hartrash. Ngacmojeni se a kurva s'kupton. Ngacmojeni këtë karën. Vetëm mos më përmeni mu se po përmenët mua ai, mhm, ka bezdi. Se më ka fiksim akoma. Bëj shaka, s'më ka fiksim për s'do me ditë ai për TikTok për gjona. Ka rëna shumë. Pa gru do ta lej. Që s'do tha mamës teme. Po s'do marrë mu me dy kalamaj. Do me thonë, kam probleme me gjithë grun se kam dy fmi. Nuk thot jam gjysmak. Mm, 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 mm. Hajde vazhdoj me pikët në në plastikare më për ta. Sa dashnora kam kalu, Cosa vetëm, mangio? Non so. vetëm të vit sa dashnora kam kalu, shjarot. Vetëm të vit. Hajde gjunin e gjo, forca. Si s'më qi njëri mu. Si s'më qi njëri mu. Nuk më qi për qamat. Vetëm Shqipëria hahet mirë gjithsesi. Vetëm Shqipëri ka shije të mirë ushqime. Themi ata që është. Vetëm atë ja të kënaqet shpirti kur ha bukë. Ka marrë malli, të haj mirë. Hajde tra lule, tra lule, tra lule, tra lule, tra lule. Tra lule, tra lule, tra lule, tra lule, tra lule, tra lule. Tra lule, tra lule, tra lule, tra lule, tra lule, tra lule. Forca. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Dy lule. Qifsha mamin bëz. Nuk ka shi njeri. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. që s'po na shi njeri e qia robt. Nuk na va njeri. Nuk më shi njeri.